Të dashur teleshikues, mirë se erdhët në program. Ka qenë një javë e jashtëzakonshme, që nga fitoria e plotë, e fuqishme, e vërtet, e Vjosa Osmanit dhe Albin Kurtit në Kosovë, bashkë me të gjithë diskutimet rreth çmendurisë së natyrës dhe të njeriut në Shqipëri me përmbytjet dhe bllokimet nga bora. Por le të flasim për të gjitha bashkë. Në studio ka mbritur Mark Marku. Mark, përshëndetje, mirë se erdhe në program. Dua të bëj me ty një intervistë edhe personale. Nëpërmjet personales do të kalojmë tek e përgjithshmja. Ti ke konkuruar edhe më përpara për deputet, ke qenë edhe më përpara në këto garat e forta, të cilat janë ashtu të ashpra, sidomos në kohë fushate. Çfarë është ndryshe këtë herë? Çfarë është ndryshe? Parë një herë gjendja e njerëzve është jashtëzakonisht po themi e rëndë. Problemet janë shumë të mëdha. Do nuk është thjesht për po themi për të folë politikisht, por realisht shikon që qytetarët janë të rënu. Kanë ikë shumë njerëz, se po shikojmë listat dhe kanë ikë diku të 25% e popullsisë, mendoj që është një praktikë shumë e madhe, në një zonë që praktikisht është, po themi, një lloj mini Shqipërie në vetvete që i ka të gjitha. Ka dhe detin, ka dhe fushën, ka dhe malin, ka blumenj, i ka të gjitha. Por, një lloj depresioni total, gjë që në 2009 për shembull nuk e kam ndesh. Kishte një entuziazëm, kishte probleme normalisht. Unë shkoja Partia Demokratike, kishte qenë 4 vjet në pushtet, ankoheshin njerëzit, por në thelb kishte optimizëm dhe entuziazëm. Ka depresion dhe është gjendje shumë e rëndë. Përpara se të pyes për qarkun e Lezhës, për cilin ti me të drejtë the që është si një Shqipëri e vogël, pra të gjitha problemet mund të kuptohen aty, mund të dallohen aty, mund nxjerrin disa konkluzionet të rëndësishme, edhe për ata që na shohin e na dëgjojnë, sidomos për ata që na shohin jashtë Shqipërisë. Po të flasim pak për njerëzit që janë larguar. Krijohet një përshtypje që njeriu që largohet është një njeri që nuk dëshiron të vazhdojë luftën në vendin e vet. Pra, në një kuptim është një njeri që ka diçka kundër me atë që po ndodh. Ky njeri është larguar nga Shqipëria. Pyetjet janë paralele sepse kam nevojë për mendjen tënde analitike. Do me thënë, ata që mbesin janë njerëz që do të bëjnë një betejë shumë të madhe personale për të vendosur për kë do votojnë? Po, unë mendoj që e para me sa shikoj unë. Normalisht unë takoj shumë njerëz, po mund të thuaj që po, këta janë të djathtë ose të PD-s e tjerë. Por shikoj që ka një mlef të jashtëzakonshëm tek njerëzit. Dhe kjo përballet pak, Marku, me dimensionin e propagandës. Ti po ta shohësh, po të dëgjosh për shembull institucionet jo vetëm publike, por edhe ato private që mbrojnë edhe gazetarë të famshëm e të njohur në Shqipëri që hapur mbrojnë pushtetin, po ta shohësh me vëmendje, ndodh një lloj pra vjen në pozitë të vështirë njerëzit që tentojnë të shohin realitetin për si është, duke i akuzuar ata që janë për shembull të fiksuar, problematik që kanë një problem me sensin e vështrimit të tyre, si më thënë, si është realiteti? Shiko, kur zbret atje, 2 herë kam bërë fushatë edhe kur kam qenë student, po themi, kemi shku në studentët që ndihmonin PD në fushat, po ishte tjetër, se nuk isha, 2 herë kam bërë fushata dhe është një përvojë e jashtëzakonshme njerëzore, absolutisht. Është zbresish nga, po themi, qendra e Tiranës. Cili është problemi? Problemi është që këtu është krijuar një elitë politike, elitë ekonomike, elitë kulturore, shpesh herë, edhe madje dhe çuditërisht elitë mediatike që nuk del nga unaza. Dhe kur mbrojnë pushtetin e parë, mbrojnë pushtetin e vet, mbrojnë shërbimet që i bëjnë qeverisë edhe përfitimet, po nga ana tjetër nuk e kuptojnë realitetin, se unë kam përshtypjen që po ta kuptonin, po zbrisin pak dilin nga unaza, mendoj që do reflektoni sepse është ose do kalonin depresion ose do hiqin dorë nga të reflektumit fare, se njëri që nuk ka ndjeshmërinë për kur e shikon gjendjen ashtu, normalisht do të heqë dorë nga ndjeshmëria, do të heqë nga emocionet, nga arsyeja, pra thjesht një njeri normal do duhej të reagonte dhe të reflektonte. Marku, ti je njeri i komunikimit. Dhe njerëzit që shkojnë kërkojnë votën, për shembull, po jo vetëm ata. Pra është një përvojë shumë e madhe për mua. Një lloj, sepse takon njerëz dhe futesh në kontakte, unë takoj studente, njerëz gjithkohën, po
prap, kur i takon të gjitha kategoritë, si në një farë mënyrë ti futë shoqërisë, si më thënë, nga maja në që zbret është si përvojë, nuk është përvojë e mirë, sepse përballesh me aq shumë probleme, por është një lloj, po themi, satisfaksioni se thu, okej, do përpiqem që në një farë mënyrë të bëj diçka që njerëzit mos jenë më shumë të gjenjë. Po ta shohësh me vëmendje në përgjithësi në këto 30 vjet, po edhe më përpara, me të drejtë në fakt për të vërtetës, po në periudhën kapitaliste të Shqipërisë ku individualizmi ishte i rëndësishëm, realizimi i njeriut, të mos kishte filtra dhe vështirësi, fitimi, pra paraja u sankcionua në këtë regjim, të krijohet përshtypja sikur njeriu duhet ketë një lloj entuziazmi drejt të rez, drejt zhvillimit, drejt luftës për realizimi personal e tjera. Duket sikur ankimi nuk është në mod. Ndjen ti një lloj presioni nga poshtë që, si më thënë, njerëzit nuk duan të tregojnë vuajtjen e tyre, apo ka ndodhur o ndodh plotësisht e kundërta, që në çdo sekondë ata thonë nuk jemi mirë, jemi të mërzitur, na keni mërzitur ose na kanë mërzitur. Shiko, të gjithë shqiptarët janë krenar dhe kam përshtypjen që nuk janë nënshtruar siç i mendojnë, gabimisht, por duke janë krenar dhe kanë pak vështirë që të thonë, që po themi ta tregojnë plotësisht gjendjen ku janë. Mirë, po ata që nuk i kuptojnë dhe nuk duan t'i kuptojnë këtë lloj krenarie e krahasoj me nështrimin. Më bërë një pyetje, isha atë ditën që ishte Bora, isha në fan të Mirditës, një takim shumë me qytetarë, me njerëz, me strukturat e PD-s, dhe gjithë shqetësimi i tyre ishte te ndihma sociale që jep shteti, që është një ndihmë mizerabël, që nuk i shërben për asgjë askujt. Por gjithsesi është një ndihmë. Dhe thash, a do të arrise, kjo ishte pyetja, a do të arrisni ju përkrahjen sociale? Dhe thash, shiko, një shtet serioz dhe një qeveri serioz dhe një parti që paraqet një program serioz, nuk tenton që të rrisë përkrahjen sociale, po të rrisë punësimin. Pra, po problemi është që ka rrit puna deri aty sa ide është a do ketë përkrahje sociale, pra... Do me thënë, ti kërkon të më thuash mua, Marko, që njeriu i zakonshëm në Shqipëri tani nuk kërkon të madhen, tani kërkon të voglën fare, si me thënë... Po, absolutisht, pretendim, ato normalisht e duan, por me qëse 8 vjetë, po them 8 vjetë, po probleme ka pas qeverisja në gjitha kohët, nuk po them, problemet janë akumuluar shumë të 8 vjetë, dhe u a them edhe mendoj gjithë kohën vetë dhe u a them edhe miqve të mi. U them, ne nuk kemi shansin që të mos bëjmë një fushat mirë, të paraqesim ndryshe kriminale, një program të mirë, të fitojmë dhe me një herë të kalojmë në një qeverisje normale, të mirë. Pse? Sepse Shqipëria nuk duron më dot një vit, as 6 muaj, as një vit, as 2 vjet, as 3 vjet. Dhe e kam binje absolute. Ora, nëse ne nuk qeverisim mirë, duhet ndryshu, për gjë është elementare që po nuk ndryshu, ne do shkojmë atë shumë keq, si vetë. Jemi në pikë të, po themi, në atë pikun e fundit që për herë e keqja s'ka fund dhe mira s'ka fund, po jemi... Në situata është kritike realisht. është kritike realisht. Dhe ideja ime është dhe duhet një vedije, që ti që merr përsipër me, po themi, një program politik atë që është para një projekt politik. Duhet me dosh, nuk duron më që kurrizi qytetarë shqiptar asnjë ditë vetme. Dhe e them, dhe vazhdoj të them dhe do të kërkoj që në qoftë se nuk qeverisi mirë, politike më 6 muaj, një vit, për 2 vjet, për 3 vjet, për 4 vjet, 4 palë zgjedhjen, 4 vjet kushtojnë 1 milion herë më pak se sa një qeverisje e keqe. 1 vit, 2 vjet, 3 vjet, 4 vjet. Humbja nga një qeverisje e keqe. Absolutisht. Humbjet nga një qeverisje e keqe janë... Dhe po a them njerëzve dhe sepse e mendoj realisht këtë. Pra nuk duron më kurrizi shqiptarit. Përpara se të pyes për reagimet e tyre, reagimet e mbështetësve tuaj ose të kundërshtarëve tuaj politik, të mbështetësve të majorancës në zonën e Lezhës, duhet të flas pak për diçka që më ka bërë shumë përshtypje.
gjatë gjithë historisë tonë, 30 vjeçare, ne jemi në mënyrë të paralajmëruar dhe pothuaj të pashmangshme, në mënyrë makabre, do kisha thënë unë, ballafaqohen ato zonat e Shkodrës deri në Lezhë poshtë me përmbytje 1 dhe me borën e tmerrshme të bllokuar 2. Të cilat janë për hir të vërtetës pamje të tmerrshme. Domethënë duhet jesh shumë i pandjeshëm që të bësh shaka, të bësh humor, të bësh batuta me atë situatë. Unë kur mendoj që dikur fëmijë na lageshin kpucët dhe i vinim qese në kohën e 8 vjeçares tonë dhe ishte një ndjesi e jashtëzakonshme. Jo të shkosh deri këtu në shtëpi në katin e parë edhe të shohësh të gjitha gjërat të marra fund. Pyetja është kjo për ty. Një njeri që takon njerëzit atje, duhet të kenë ata, duhet të ndjejnë ata, do të duhet të ndjenin ata një faj personal se si nuk e lejojnë që e lejojnë qeverisjen cila do qoftë ajo gjatë gjithë kohës që të shkaktoj një dramë të përsëritshme. Janë dy pamje aty. E para, ky është pra problemi që kemi përmbytjet. Përmbytje ka pas edhe në 2009, ka pas vazhdimisht. Cili është problemi? Që nuk mund të vazhdo të thuhet mas 8 vjetëve për shembull qytetarëve që ka pas edhe para. Do duhet që për 8 vjet ishte punuar që të zgjidhesh problemi i përmbytjeve, sepse thonë ka rreshet shumëta. Jo më ndodh përmbytjet tash ndodhin edhe kur ka rreshje relativisht të pakta. Po, dhe gënjejnë. Për shembull, më thoshte një specialist atje, jo më gënjejnë, thoshte këtë radhë që ishin përmbytje, nuk ishin shirat po themi më të mëdha që kanë ashtu, sepse aty normalisht ndodhin përmbytje në herë. Por aty është bërë gjendje permanente, pra ta bësh qytetarin që të jetojë në një gjendje permanente, pra që i shkon uji, bjeshi, sa tjetë mshirën e natyrës. E kupton është njeriu qytetari shqiptar është në mshirën e natyrës. Dhe thonë, po ka pas shi, po pa tjetër që ka shi, ka borë, ka breshër, ka gjitha fenomenet natyrore ndodhin. Por ne kemi kriju qytetërimin që të mbrohemi nga natyra, shpeshherë dhe në kurrizë natyrës duke shkatru, po pra nuk mund t'i thush, po, sa herë bire shiu do përmbyteni? 8 vjet. 8 vjet, nuk mund t'i thush, mund t'i thush vitin e parë, na falni. Do fillojmë një projekt për bonifikimin, se nuk jam specialist i bonifikim, po është çështje infrastrukture kulluese, është shumë e thjeshtë. Është çështje e përdorimit të fondeve, se ato kanale që është një sistem që është i vjetruar, po, ai sistem duhet mirëmbaj, po nëse ti i vjedh para që shkojnë për të mirëmbaj sistemin, normalisht do i shkojë në shtëpi, do i mbulojë ujë shtëpinë. Sepse tani njerëzve të atyre zonave nuk mendoj që nuk e kanë të fuqishme as mllefin më. Ata mllefin e kanë. Problemi është se nga që e din që askush nuk ka për t'ia zgjidhur atë punë, çfarë bëjnë shkret? Dalin vetëm protestojnë pak, bëjnë pak zhurmë, po e din sepse po ndodh në mënyrë të vazhdueshme. Rasti i borës, për shembull. Bora ishte 20 cm borë, frynte herë binte borë. Kaq. Unë isha në Fan atë ditë. Isha në Fan, zbrita në Rosh, në Roshen, po ngeca aty pas në Roshen edhe në Nejta. 20 cm borë, ti ke lëviz vetë e din, 20 cm borë në Kosovë bie në prill, maj. Edhe fryn herë në Kosovë, pse nuk fryn herë në Kosovë, nuk fryn. Pra, stu hi borë, nuk është kur bie 20 cm borë dhe fryn herë. Si me thënë, nuk jemi në Alaska. Nuk jemi në Alaska. Çfarë ndodhi? U bloku totalisht, po totalisht me gjithë jeta e qarkut, u bloku, u ndalu qarkullimi, u prend dritat, e diti kanë nejt 18 orë. Që në rrethana të tjera kur ka ndodhur kjo, Mark, ka patur një shqetësim më të madh nga... Mendohat, rruga Milot Lezhë. Rruga Milot Lezhë. Është një rrugë që është e tmerrshme të bllokohet 2 ditë nga bora. Është tmerrshme se me 20 cm, pse? Sepse kompanitë të cilat bëjnë korrupsion me bashkinë, nuk hodhen kripen. Po të hidhesh krip si që hidhet ti e di, normalisht do duhej që ajo kohë ishte parashikuar.
E dimë në gjithë që do ndodhte, do vinte kjo madje i ftohti siberian etj, po vjen e pam stuhin që po vinte 3-4 ditë para. Mjaft atë natë që do binte borë, t'hidhin krip rrugëve. Do të kishin pyet gjithë njerëzit tani, Marko, Kripën, çfarë është? Pse nuk çfarë i ndodh këtyre? Sepse janë bashkë pa ngopër sa hanë edhe kripën e rrugëve. Kjo është shumë e thjeshtë. Dhe bllokojnë gjithë rrugë. Hanë kripën e rrugëve, me 20 cm borë, mund të kishte një problem gjysmore. Unë nuk po them për problemin në zonat e thellë, dakor. Një rrugë që lidh një fshat me atë ish qendrën e komunës, mundet që të ndodhe, se ndodhë për herë, po jo rruga Milot Lezhë. është 10 kilometra, rrugë fushore... Për atë rrugën Milot Lezhë ke shumë të drejta, ka qenë gjëja më spektakolare, bulevardeske, mundshme. U blokun, Kurbini ka qenë, kam përshime dhe të shesh pa drita. Gjithë Kurbini ishe pa drita, fshatër pa drita. Nuk do mendo ti të shinë... Dhe justifikimi kjo ndodhë në Amerikë është qesharak. Justifikimi kjo ndodhë në Amerikë është vetëm klasa 3 fillore mund të edhe ata... 18 orë ka nej në autobus në rrugën Milot Lezhë. Unë shkova të dielën, se unë nisa nga Rësheni, për të shku në Lezhë, më ktheu policia sepse kishe bloku rruga. Nuk ishte një orë, 2, 3... Do të është një paralizimi vërtet i jetës. Rënje totale e shtetit, korupcion, se jam i bindur, pra ato firmat nuk bashkia, ku di unë... Propaganda, arrogancë, që ta mbyllësh cikli. Rënje e shtetit shqiptarët, qytetarë shqiptarë në mshirën e natyrës. Vim natyrshëm tek dy pyetjet e fundit kanë një lidhje me njëra tjetrën. Ti ke takuar njerëz të cilët kanë një reagim opozitar, sepse je i partisë opozitare. Po, patjetër. Dhe natyrisht, mendimin e tyre, korpusin e mendimit, sjelljen, gjestin, deri tek gjuhën e trupit, e di. Por, kur shkon, kam iden nga Tirana, për të takuar njerëz, ti nuk është se i zgjedh, ty të vinë edhe njerëz që mbështetin majorancën, pushtetin, pra kryeministrin ose njerëzit e tij. E ke lexuar mendjen e tyre? Çfarë ndodh në mendjen e tyre aktualisht? Çfarë po shikoj krahasu me fushatën para sa i takon 12 vjetë. Vinë njerëz jo vetëm të pozicionuar politikisht me PD-n, sepse normalisht ata njerëzit që janë me mua, po edhe unë se kam bërë fushatë e di, një pjesë nuk janë me PD-n, vinë sepse janë jashtëzakonisht mllefos, po them, me partinë, e kanë votuar Partinë Socialiste dhe thonë, e kemi votuar, nuk do të votojmë ma, sepse na shkatroi jetën. Shkurt. Janë aq të irritu dhe po them që janë njerëz... Po ata që pavarësisht nga shkatrimit ose jo jetës do votojnë PS-n, si të duken komunikim? Duken hezitues, normalisht janë një kategori që kanë hezitim, sepse ne do duhet t'i bëjmë, po themi, t'i bëjmë që të besojmë, i bëjmë që të besojmë kemi një program mirë, do duhet që të jepen garanci, po garanci nuk ua jep do të në opozitë, si që thonë. Por, fakti që ata fillojnë dhe negociojnë, po themi, qëndrimin e tyre, edhe kur janë hezitues ndaj nesh, mu më përqenë pse, sepse ky është qytetari që e detyron pushtetin që zgjedh vetë, që të tërhiqet, që mos të abuzoj. Unë të lloj qytetari kërkoj. Qytetarin kritik më që të më thotë mu nesër. O, zot një ke ardhë, na ke thënë 1, 2, 3, 4, 10. Pse nuk e ke bërë? Pse nuk i ke bërë? Ky qytetar më detyron mu se u them unë nga herë. Më bëjnë këto komplimentet e kështu, dhe u them, ore, nuk jam garanci unë. Është garanci modeli. Duhet të krijojmë një model që ta ndaloj dhe Marku nesër, nëse Marku çmenet, mund të çmenem me gjithë. Ju shikoni, kemi kryeministër që ka 8 vjetë që sillet si çmenë për Shqipëri. Marku, pra, çmenduri është smundje pushtetit. Pyetja e fundit është pyetje impenjative. Unë vetë nuk do ndjehem kur në situatën tënde kur, me madhëmendje, kur të jemi detyruar të shkojnë në një vend në Shqipëri që të bind njerëzit që të votojnë për mua ose për një forcë politike. Si me thënë, duhet jetë impenjative individualisht. Dhe kam përshtypje që dilema e brendshme e një njeriu si ti dhe të gjithë njerëzit që janë si ty, dilema është a jemi bindës. Jeni bindës? Mendoj që
bindës. Besoj Si e ndjen ti tani? unë e ndjej që besojnë, sepse unë kam si parim që nuk gënjej, ata din, kanë pas motje. Por nuk ka dalë një që dalë më thotë Mark, kur ke qenë na gënjeve. Mund të mos kemi zgjidhur disa probleme, se nuk i zgjidh të gjitha, por nuk më thot njëri që më gënjeve, ose që më sërollat e kot, ose që nuk u more seriozisht me gjën tim, e pavarësisht se është zgjidhur, nuk është zgjidhur etj. Pra këtë, unë besoj që këtu qëndron ajo, si më thënë, pakti i besimit. Pra, nuk i kam gënjur një herë, nuk do t'i gënjej prapë. Kjo është, dhe ata më njohin. E dyta, nuk mund të gënjen më shqiptar. Nuk mund të gënjen më, do duhet, unë mendoj që... Ka ardhur ky moment që nuk gënjen më? Po nëse do gënjen, do shkatrojmë, po të ngrihen, të ngrihen, nuk do t'i lejnë askën që t'i gënjejmë, se nuk ka, unë po them, nuk mundet se po vazhdoj dhe një vit, një vit është, se ka ik 8 vjetë, ka ik sa vite, një vit do jetë dramatik për shqiptarë. Do të flasim kur të ketë zhvillime interesante dhe në fakt jam shumë kërështar të të bëj një intervistë me ty kur ti të kesh diçka në dorë dhe t'jesh me pushtet. Oke, mundet vetëm të për besueshmëri. Besueshmëria unë mendoj që është tek modeli, të ofrosh model, vetëm modeli të bën besueshëm. Pra, një model që ndërtohet mbi një program, po dhe mbi një model komunikimi, mbi një model qeverise që nënshkruhet një tip pakti, po themi. Mes atyre që kërkojnë votën dhe atyre që në momentin që vinë pushtet të respektojnë paktet. Le të shohim se si do të jetë ky model, jemi gjithë sy e vesh për i të vërtetës. Marko, faleminderit që erdhën. Faleminderit. Dashur trashëgues, ishte Marku, i cili